E ta një le të pyesim neve një pyetje shumë të thjesht, të shkurtër, të qartë. A mundet me gjetur dikush i sukses, më të mirë dhe më të sigurt, se sa në librin e ati i cili ka krijuar çdo gjë? Një analizë të shkurtër, po e bëjmë. A e besojmë ne muslimanët të gjithë Allahu, si të gjithë fuqishëm, si të gjithë pushtetshëm? Po, askush s'ka dyshim të. E tani, a e dim neve sepse ai është i gjithë dishmi? Po, e besojmë këtë, ai është i gjithë dishmi. E mirë, a e besojmë ne atë alimul ghaibi wa shahada, sepse ai është atë çka e di, atë çka duket dhe atë çka s'duket, atë çka është e fshirë dhe atë çka është e qartë? Atë e cila nuk ekziston, nëse do ekziston dhe si do të ishte, çfarë ngjyre do të kishte dhe çfarë forme do të kishte? Dhe çfarë roli do të kishte dhe sa do të jetonte deri kur do të përfundonte? Po e besojmë, Allahu do e dinte dhe e di padyshim edhe atë çka s'do ekziston, nëse do ekziston dhe si do të ishte, e di Zoti. E mirë, pasi e besojmë këtë, a mendojmë neve sepse në librin e tij hynor nuk ekziston qelësi i suksesit? Pse u mashtruam ne në dynja? Pse u mashtruam neve dhe pse kërkojmë suksesin gjëra tjera? Kur neve e dim dhe e besojmë, Allahu është pushtetbajtësi absolut. Neve e besojmë sepse ai di çdo sen. Atëherë, kush mund të tregoj ty ku është suksesi më mirë se sa i cili i din çdo gjë? Kush mund të tregoj? Muslimanëve sot, kush mundet me ju tregu suksesin më mirë se sa i cili e ka krijuar suksesin? E keqja është, dhe problemi është ke mos informimi i duhur. Problemi është ke mos informacioni i duhur. Problemi është sepse ende s'dëshirojmë me fillu, po e shikojmë këtë si diçka e cila ka ardhur para 14 shekujsh. Subhanallahu elazim. Në shekullin 21, në shekullin 21 me mendu ende me këtë mentalitet, me shko ende me këtë logjik të palogjikshme, kjo është absurde. Kjo është me bërë bajram me vetën. Kjo është me me qëndru, pra, me dëshirën të ende me qëndru dhe mos me ecë para. S'dua unë tani të vërtetën. Kjo është një libër para 14 shekujsh dhe unë s'du të marr informacion tjetër në lidhje me këtë. Ka frikë njeriu. Ka frikë dhe e neglizhon Kur'ani. Pse? Po s'dëshiron të bindet. Kjo nuk është çështja se Kur'ani s'ka problemet e sotshme. Çështja është sepse ky s'dëshiron ta ketë dhe të jetojë me këtë ide se Kur'ani ka vendin para 14 shekujsh.